Rastet e familjeve që jetojnë në varfëri ekstreme në Lezhë janë të panumërta, por kush skamje si shtohet edhe sëmundja, kjo fundit të ulë në gjunjë. Familja Marku në Blinisht të Lezhës këtë vit nuk do të festojë si shumë të tjerë, pasi sëmundja kancerit të gjirit ka prekur në mënyrë ekstreme Nazë Markun të zonjën e shtëpisë. 9 muaj që e vuj, pri Tiranë të Lezhë, pri Lezhë Tiranë, të ambulanca këto. Këto më kanë bërë qëtësu, sa faktikisht, më në përgjithë, sa s'disha me thanë. Si Tiranë, si Lezhë, si Blinishti, po, jetën s'mu më falë kush më. Bëllë, pri këto e dherë ku himin autostradë, më kam, e kam bërë, papa. Nga Blinishti, dherë në autostradë? Dherë në kërëzim, 40 minuta, s'mu në shumë me hecë më, më rralë e gjoni, s'kisha ki vetë me hecë. Presë, ma që atje ki imja terapitë. Kur më delë të rralla, mu Lezhë ishte ma më fundë, se ishte ma afër. Atëherë, kur më delë të rralla, me ka 3 orë, 4 orë. U mërzit që u stresosha. Unë e për të sesë të sërëmë. Kur beshën e të kusin, atëherë, më në i thosha, ma mirë, më smarë, blinisht ma. Marova, marova, marova. Nuk kam shka qpikli. Tashmë, çdo kursimi i familjes Marku është përdoru në trajtimin e kësaj se mundjeja. Si vëkohë atësh, veç një djallë që më përnanë. Kanë një mu njerëzit po si, kanë një mu ku shkartë dhe dhe, për se vapë, asë batë fjallë. Imja terapit me ndalë pa rezultatë. Kam ba dhe një gjilpanë para 2 jave. Aja gjilpanë bëra parë si mësme pa ba një sa jashtë. Sko për mirësim kërkon. Asko natë, asko ditë për mu që si. Pinja si dramatalë. Kalan 10 minuta që surët. Njeta smunje, njeta limje. Cili është apeli juaj për njerë që të shohin? Sa të kenë mundësi që të një mujnë zoti, por gjësësi, më spoqin tila rastën për shpitet të në. Nazja, po përballet prej 9 muajsh me sëmundjen e kancerit të gjirit, sëmundje cila dita ditës, po ja bën edhe me të vështirë Nazës luftën ndaj saj. Ajo tregon se kimioterapia, deri më tani, ka qënë pa rezultat dhe mjekët i kanë dhënë fare pak shpresë.